Mendoj që takimi ka patur krejt interesa tjera, interesa biznesi. Ndaj dhe mendoj që është takim i mbyllur. Pra, pala vizitore ka patur interesa biznesi. Agroneza me... Ai mund të jetë negociatori, ai mund të jetë negociatori, o mund të jetë edhe personi shoqërues, nuk e se duhet parë kjo, mos spekuloj me rolin kujt japim primarin, kujt dytësorin. Do bëja gabim çfarë do të bëjë këtë gjë. Unë thjesht e shoh si pal vizitore, pra edhe te pala vizitore nuk i ndaj dot pozicione sepse nuk e di çfarë pozicionesh kanë pasur. Do bëja gabim çfarë do e merrja përsipër për këtë gjë. Pala vizitore ka qenë interesuar natyrisht të bëj biznes në Shqipëri. Dhe duke ditur që Rama trajton qeverisjen, pushtetin, si domen personal, pra që vendos ai ku do japi 800 hektar, ku do japi atë fabrikën, ku do japi këtë uzinën, ku do japi ku dëgjon këtë linjën, ku do japi këtë koncesionin, ata kanë takuar direkt Ramën për interesat e tyre. Në bisedë sipër është kuptuar dhe mendoj unë ose gjatë gjithë këtij skenari, Rama ka thënë ore jam që jam, pse s'po i fus edhe i dorë opozitës. Kur ndërkohë opozita kishte nisur një operacion lobimi nga krau tjetër. Pra, për të zhbërë këtë operacion lobimi, po marrë si benefit në klering, është klering. Pra, bëj këtë që bëj këtë. Unë për këtë jam i bindur, pra në kokën time Rama nuk është ishte njeriu që dha valixhen. Pra, edhe nëse Rama ka paguar në një kuptim, po marr ekstremin, nuk është Rama ai që ka paguar, kupto? Është nënkuptuar që duhen paguar ca para dhe harrohet. Unë mendoj që duhet harruar ideja që Ramën do e kapësh me dorë në para dikur ose do i herë. Pra, ta harrojmë që një hetus, shqiptar ose i huaj, sepse Ramë është nga ata njerëz që është shumë i kujdesshëm dhe ka thënë, ju besoj nuk e keni harruar që nuk ka burrë nënë dhe birë kurve që të fusi duar në xhepat e mi dhe gjej para. Dhe kur atëherë ishte më i jetur se sa, sot mund ta bëj këtë gabim, të paktën në perceptimin tim. Ama, që ka bërë një deal, ka bërë një deal. Se sa i madh është dilli, këtë nuk e zbulojmë dot, sepse është diskrete. Që ka bërë një clearing, ka bërë një clearing. Që mund të jetë dhe marrveshja për të dëmtuar opozitën brenda këtij clearingu, as nuk e vënë dyshim, fare.